Analizat e marrë nga Institutet Shtetit Republik ka rezultuar që në një pik vetëm të ujselësit të rrethit krujës ka rezultuar bakteri enterokok, i cili mendohet që mund jetë shkaktar i këtyre shqetësimeve gastrointestinale që qytetarët e krujës kanë patur. Nga ana tjetër më lejoni të theksoj se situata sot që ne flasim është shumë e qetë, po thuj se ka mbaruar çdo shqetësim në qendrën shëndetësore dhe në spitalin e qytetit të krujës. Thash do vazhdojmë të ndjekim me rigorozitet, mendojmë që është një epidemie shkaktuar nga uji, si rezultati ndotjes ujrave